I dërguar i posaçëm i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, tha sot se pret që marrëveshja për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve të arrihet brenda mandatit qeverisës të Albin Kurtit dhe Vjosa Osmanit. Ai bëri këto komente pas takimit me ushtruesin e detyrës së presidentes së Kosovës Vjosa Osmani në kuadër të vizitës tredice në Prishtinë në përpjekje për të siguruar rifillimin e bisedimeve më njëherë pas themelimit të institucioneve të reja të Kosovës, pas zgjedhjeve parlamentare të 14 shkurtit në të cilat doli fituese lëvizja vetëvendosje. Yes, I do think that we can complete this process and we can. Po, unë mendoj se ne mund të përfundojmë këtë proces me një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve gjatë mandatit të Zotit Kurti dhe Zonjës Osmani, dhe nuk shon ndonjë pengesë pse të mos e arrijmë, tha Zoti Lajçak, duke nënvizuar se autoritetet në Kosovë kanë mirë kuptim për rolin e rëndësishëm të bisedimeve, që sipas tij mund të përmbyllet për disa muaj. It does not require years, but it's not for the European Union. Nuk kërkëm vite, por nuk është në të drejtën e Bashkimit Evropian të vendosë. Ne nuk po nxitojmë palët, ne nuk jemi duke nga dalësuar procesin, ne jemi këtu dhe është në dorën e Kosovës dhe Serbisë se sa shpejt dëshirojnë të ecin, tha Zoti Lajçak. Ai tha se me administratën e ri amerikane të presidentit Joe Biden, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara po punojnë në baza ditore për të njëjtin qëllim, për të çuar përpara Kosovën dhe rajonin drejt armës evropiane. Ushtruesja e detyrës së presidentes së Kosovës Vjosa Osmani tha se procesi i bisedimeve duhet të rishikohet. Që për ne procesi i dialogut duhet ta ketë një, siç quhet, reset, pra një rishikim i cili ndër të tjera do të ndihmojë që Republika e Kosovës të jetë e përgatitur dhe mbi të gjitha të respektoj interesat e veta, interesat e qytetarëve të Republikës së Kosovës, në një proces i cili patjetër duhet të rezultojë me njohje reciproke në mes të Kosovës dhe Serbisë në kufijt aktual të Kosovës. Udhëhecit politik në Kosovë kërkojnë një bashkërendim të Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian lidhur me procesin e arshëm të bisedimeve. Një ditë më parë kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti tha pas takimit me Zotin Lajçak se nuk është kundër bisedimeve me Serbinë, por kërkon që ato të jenë parimore dhe të përgatitura mirë. Zoti Lajçak, që pas Kosovës do të shkojë në Beograd, është vënë në përpjekje për të siguruar vazhdimin e bisedimeve gjatë këtij viti, me që vitin e ardhshëm është Serbia që do të mbajë zgjedhjet e reja prezidenciale e parlamentare, gjë që do të çonte në një periudhë tjetër të pezullimit të bisedimeve që filluan 10 vjet më parë. Serbia kundërshton pavarësinë e Kosovës të shpallur në shkurt të vitit 2008, por është përfshirë në bisedime për normalizim marrëdhënies që është kusht për integrimet evropiane. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.